Në Shqipëri, operacionet e kërkimit në gërmadhat e ndërtesave të rënuara konsiderohet i mbyllur përveç një zone në plazhin e Durrësit, ku vijon puna pasi i dyshohet që aty ende të jetë një trup. Numri i viktimave arriti në 49 persona. Durrësi rezulton kështu të jetë qyteti me numrin më të madh të njerëzve që kanë humbur jetën, 25 viktima. Goditjet e tërmeti shkatruan duke rënuar plotësisht dy hotele në zonën e plazhit, dy pallate në qytet dhe një banesë tërkaçe në zonën e Shkënetës. Ndërsa në Thuman, ku kërkimet u konsideruan të mbylluar që ditën e djeshme ishin 23 persona që humbën jetën në rënojat e dy pallateve të rrëzuar. Në këtë qytet u zhvillua sot dhe ceremonia e përcjelljes së viktimave të tërmetit. Që në mëngjesherë, qeveria bëri të njohur dhe një bilanc të parë të dëmëve, ku janë mbi 1200 banesat dhe pallatet e prekura. Në qarkun e Durrësit kemi 701 banesa të dëmtuara, 12 banesa të shkatruara totalisht dhe 176 pallate të dëmtuara. Në qarkun e Tiranës 15 banesa të shkatruara plotësisht, 239 banesa të dëmtuara, 8 pallate që janë jashtë funksionit dhe 61 pallate dëmtuar rënd. Mbi 5200 janë qytetarët e pastre dhe ata që këto ditë janë sistemuar në tendat e ngritura apo strukturat hoteliere dhe qendrat sociale. Në qarkun e Durrësit janë 1260 persona të akomoduar. Në Thuman janë rreth 500 persona. Ndërsa personat që janë pa shtëpi, pas tregimit në qarkun e Tiranës, janë 3480. Nga këta janë 1000 persona të akomoduar në 5 qendra pritëse, të tjerët në çadra dhe tek të afërmit. Ndërsa dy ditë më parë qeveria shpalli gjendjen e jashtëzakonshme në Tiranë dhe Durrës, sot në listë u përfshi dhe Laçi për shkak të dëmave të mëdha të regjistruara edhe në këtë zonë. Një ditë më parë një gjë e tillë u kërkuan nga kryetari demokrat Luzim Basha. Në këtë rast na përputhen shqetësimet dhe ide, deklaroi kryeministri nga ana e tij, duke ftuar opozitën të bëhet pjesë dhe e komitetit për rindërtimin e dëmeve nga tërmeti. Zonat e prekura e vizituar këto ditë nga drejtuesit më të lartë të Kosovës, të cilët janë gjendur pranë banorëve në një shenjë mbreslënëse solidariteti. Mbështetja dhe ndihma nga Kosova nuk ka qenë vetëm përmes strukturave shtetërore, por edhe nga qytetarët dhe bizneset, të cilat vetëm ditën e sotme sollën 100 tonë ndihmë në Shqipëri. Për Zërin Amerikës, Armand Mero, Tiran.